Ona, çka jam? Po më? Po do më më kallzu diçka. A mos po të pengon diçka kjo? Nona jote diçka? Mos po të bën diçka ty që po të pengon? Mm, jo, sen. Mos më rrej, se po të shoh se s'je mirë ti. Jo, be non, mirë jam. Mirë je, ani pra. Unë në natë e pashë, e vrejta, Që diçka të preki. Mu është më dakt. O jo be non, po veç më dhemke krahu e tani ma këqyrke. Ani pra be nonë. Po të besoj, ama ti dosh me hangër bukë. E di që të ka ndryshu jeta. Ama nonën këtu e ki. Mos e harro ata. O ti je nona jem, Edhe pikë. A ish vetëm Vlorën, a? Po s'di oj non, unë jam mësu me ty, ti më ke rrit, e ajo po më duket si e huj. Jo bre çika eme, qyre çka. Edhe ato nonë e ki. Dush me dasht edhe ato pak. Se dhe ajo po mundohet për ty. Mundo pak me dasht bile. Se gjynah. Me kon gjynah, ajo s'më kish lon. E ti non, a më len vetë? Jo bre çika jeme, unë ty kurrë nuk të la. Unë me ty kam me vdek. Ama qyre çka çika jeme. Unë po frigohna, që mos po m'len ti mu. Jo, vëlla, unë kurrë s'kum largu pi kësaj shpije. Ama... Non, me të vet diçka? Çka dush vet? Nona krejt ka me të kallzu. E, nëse për shembull, u merr kjo me vete, A ka drejt? Qyre çika jeme, veç nëse don ti. Po janë do punë, që shkojnë edhe nëpërmes avokatëve. Ama funi funit, ajo është apet dëshira jote. Ti ku don me nejt. Ama ma merr mene që ti don me nejt me neve. Aha. Çika jeme, e pse po m'vet ti mue? A mos po don me shku ti me ta, a? Jo, jo, non, unë veç të veta, se nëse merr ajo, unë nuk më e nali. Qyre çika jeme, ty për këtë punë mos ta nin hiç. Këto punë i kryjmë na të mdhejt. Ti mos e ngarko kryt për këtë punë. E di nona që të ka thonë, ty veç të me mësu, se na i kryjmë këto punë. Edhe me mësu ti me u bo veç çikë e mirë. Qaq prej te lypum. Ti veç shkollën e ki të parën. E non, a bën ti me ardhë me flejt me mu në dhomë? Mos po m'lon vetë, se s'po kom qef. Po qysh jo çika jeme? Pse mos po tutesh a? Po, se po shoh ëndrra të këqija e s'po kom qef me nejt vetë. Po çika jeme, Qefi jem është me flejt me ty, po unë kom mendu që të pengoj ty, për qata unë s'të kom thonë me flejt me ty ko. Vjen nona me gjithë qef. O çika jem e mira. Edhe desha me të vet edhe diçka. Çka dush vet çika jeme? Çka dush nona të kallzon? E çka me ju thonë unë nxonsave në shkollë, që po më thojnë qështu? Unë as s'po muj me kajt, se është ka m'vjen inati. E bre çika jeme, ama me rëndësi është çka thojnë nxonsat në shkollë atje. Ama me rëndësi është ti që ki nënën tone, e ki familjen tone, e ki shpijën tone. A i ke pa njerëzit, qefi tyne është m'ju kap njerëzve, m'i këqyr çka bojnë. E din pse? Jo, po nashta që janë njerëz të këqij. Ka dhe prej atyne. Po shumica që ka jeme që shumica janë që nuk punojnë, që nuk janë plotësum, që mirren me punë të huja, që i lëndojnë njerëzit, që i shajnë njerëzit në rrugë, ata që shkanë mu përmbush, ata nuk janë përmbushun, e ato me qato gjeste përmbushen, po do të me ikë gjithmonë prej atyne njerëzve, ata nuk janë mirënjohës. Ata pak me nejt i dallon që janë njerëz të këqij. E ata në qëtë mënyrë përmbushen. S'ka ndryshe qysh. E ata shpin krejt mirë e kana, që më gjuën mu? Shpin. Pa ata s'din çka o shpia, as s'din çka o nana, as s'din çka o baba, as s'din çka o vllau, as s'din çka o motra. S'din ata. Ata qashtu janë të marum, asisoj. Qata ti nuk dush me marrë me ta. Ti e din veten tane, e ki nanën tane, edhe s'ki nevojë ti absolut mu marrë me ta. Shikoj, të do nana shumë. Ti je bota ime. Ani pro mos kom i ngu, ama gjithë kur ata u ngucin, Veruna i njek edhe i rreh. Jo çika eme, ti me Verunën, dorë për dore, shkoni në shkollë. Si loçka shkoni në shkollë. Shkollë, shpi, shpi në shkollë, mos e merrni me ta. Ani pra nonë se po bona gati për shkollë, ama hiç s'o kam shku aty. Jo, jo çika eme, shkollë do të me shku, shkolla ta lehtëson jetën. Qyre, ka njerëz që kanë sfida në jetë mëdha. Mësohen prej sfidave, ju nimojnë sfidat. Ata nuk bojnë shkollë. Ata marrin mësim edhe sfidat e jetës, po edhe marrin mësim prej shkollës. Ata janë njerëz të meçëm. Edhe qështu marojnë. Ku be nonë, edhe te, si profesor je bo, krejt p'i din. E, me çika jeme. Mu më ka mësu jeta. Shkollë nuk kam, Amo sfidat e mëdha më kanë mësu. Sa ma shumë sfida edhe më e fort bohesh. O ti je nona ma e mirë në botë. Po, e ti? Ti je princesha ime. A nuk po të shkon sipas planit, ja? Veç ti m'ke met me të largu. Se s'ishe as vlla, as sen. Çiftin tënd me pas shpia, ma keq s'kish. Që që kush po flet? Edhe, Ti u bone me fol. Po unë po munona për të mirë të vllaut. E ti me kon gru e mirë nuk e kishe lonë fëmin në rrugë. Ani i thu veti nonë. Edhe jam. I tham edhe jam nonë. Unë e di pse, shka qysh tek. Ti s'munesh me ditë edhe 100 vjet me pas jetë. E din ti se në këtë shpi nuk ki ven. Bajrami këto ditë po shkon mi ndrru tapinë. Edhe nuk e ki ma tokën n'emën çikës. Hmm. Çudi. Bajrami s'ka përmen kurgjo. Nuk kam nevojë me të përmen ty, se ti nuk je kësaj shpije. E sheh edhe pak. E ti tani kujt do m'ju kap e kënd do m'i grabit? Ty. Pasha Zotin ti po deshe me m'met në dorë. Mos u shty me mu se nuk ta qet. Edhe unë kam njerëz. Edhe nuk rri kot. Edhe tokat ishin në emër çikës. Me nënshkrim të Bajramit bile. Po, ti ki qef me kon kjo punë ndryshe. Po nuk ka me t'ec, sipas planit tand, qysh ki qef ti. Ti veç fol qështu pa lidhje. Ama nuk kam met shumë gatë këtu, jo. Bash po kom qef me pa ftyrën e Bajramit, kur ta merr vesh që vllau i vet ka pagu njerëz me rreh. Hm. A thu qysh ka m'u ni more? Bash po kam qef me pa qysh ka me reagu. Ça ka me thonë, a ça ka me të bo, a? Çka je tuj thonë bre? Ça po shpif? Pasha Zotin n'dorë m'jet. Sadiko, të kum thonë edhe atë ditë, po të tham edhe sot. Mos u merr me mu. Se unë s'jam ka mirrna me tyje. N'deshti me pas mirë me mu, dosh me m'nimu. Çka me të nimu bre unë tyje? Me m'nimu me marrë çikën, e këta dy le të rrinë le të bojnë çka dojnë vetë. Tani në fund fundit nuk ta lo edhe falë. E kam një përqindje për ty. Qysh? Unë me hup tokën e babës për pak para? Jo bre vallahi kurrë. Po merre çikën ti e hup prej këtuhit shko ka dush. Se unë nuk e hupi tokën e babës. Po më duket paskum u mytun e ti. Hm. O, Sadiko, kjo punë është e kryme. S'munesh ti me bo sen, veç që e ka e munon vetën. E sheh ti, këtu jem, se nuk kum lindun e sot me mashtru një gru, e me m'bo budallë. E sheh ti mirë e sheh. U plak i dreqit, po kam dole te, kam dole. Ku? Dreqi plak. E shef edhe te e shef. Për do tokë. Me këqyrë vllau me të mytë. Tokë po, po. Sa herë jem ngushtue për kafshatë gojës. Kurrë kryt s'e ka kthy ka unë me ma nimu. E tash kishe po vi. Me këqyrë sa po bëhet, veç për qatë tokë ka kohë. S'di qysh janë këta njerëz. Po dhe unë more jem vlla. Bukën bre kisha do për gjysë, e s'e kisha lonë kesë. Po tek e fundit baba tokën njëjtë na ka do. Tash për si s'kam unë fëmi, zë me thonë bre më mlo desh, pa sen hiç. E more vlla, more vlla, po rëndë po më vjen kjo farë pune. E nona, shyqyr që nuk o gjallë, e me na po ça u bo kështu mes neve. Zemra në vend e kishë lëshu. Po ma mirë si je që atje te Zoti e jo me neve. Bajram, mos po prashit ma shumë se që duhet. Çka je bo lum Bajrami nervoz? Atje bre te rruga po të nihet zani, tu fol vet me veti. A qaq dert madh kija? Hajde pim kafe njëherë, hajde. Hajde pruna kaj kafe. Allah hile, qysh mos po bo nervoz? Po ti a s'pe sheh se po bo ata? Pe shoh, pa hajde pim kafe çka. Se vetë i ki fajet. Pse kush i ka fajet që po bohesh nervoz? Ti? Pse Unë jo. Fajet? A krejt sa bëhet që shpi unë e fajt i kam a? Po ti ki e fajin, se e le kit gruan me nejt këtu. Edhe vllavit tanë, s'ke në gjendje mi thonë, jo, tash këqyr, sherr e budallaki në shpinë tonë. Po e pe sheh gjendjen bre ti? A veç po këqyr mu kopë, s'po ki me kanë mu kopë? Qa ashtu është? Po tash a pe sheh që i ka hi qikës tuta. Që pe merr kjo Vlora e po na len neve. Që aty po m'dhimet qika, besa. A hiç s'është e doshta? Me dosht për tri dit. Po qysh kom, qysh mund me dosht për tri dit? Po ke se robot bre ti, Bajram me dosht për tri dit, tu e ditë edhe që e ka lanë plus asaj. Që ata po m'dhimet qika që po, që i ka hinë kry që e punë. S'ka që mërzitet bre. Për që ata baba e ka lon tokën me punu dikush. Qika ka me nejt me neve, s'tu bashkë me neve në shpi. S'ka që mërzitet, për që ata e kom lon mos, mos me lon pa tokë. Ja, ja, e me neve po. Po po m'dhimet që po mërzitet, i ka hinë kry ajo punë. Tash kjo e vogël e merr, e merr, e merr shumë për një me këtë punë. Për që ata, se ty besa për tokë, me të pa thonë unë, ti në kishe bo bre qashtu. Unë u habita kur njeva, që se gjithmonë thyshe, s'kam qikë, qika sa jonja, s'kam trashëgimtar, s'kam këne e lanë këtë tokë. Veç kur ke thonë qikës ja kom qitë mi veti tokën, unë u habita, thash, o zot, a jam onë rrenë të m'bo veshta, a beso që gëzim ma t'madh s'kom pas. Shumë jam gëzu. Shumë e kom menu këtë punë. Edhe një ditë veç jem çu e ja kom qitë tokat krejt mi veti. Sot nesër me bo me dek, mos me ko jetim pa tokë. Po sa bre jetim ti Bajram, çfarë jetim është kjo? Kjo ka nonën. Cila nonë? Cila nonë? Po unë jam nëna e sajna, o ti Bajram. Ti mos e harro atë, unë jam që e kom rrit. Sa për Vlorën, qyre çka, një mes muj arsyetohet, e morëm vesh që ko, a për qëtë gabim që e ka bo, është i pafalshëm. Kurkush s'ja fal, ama bash hiç. Jo, bre gabimet falen. Kur Zoti e fali robin, kush jena na mos me e fale? Pasha Zotin Bajram edhe ti nerva je tu m'shkue. Na njerëz jemi falëm. Amo qysh një nanë e bën fëmin edhe çon spital, e len, ja kthe shpinën. Qysh e fal ti atë, atë njeri? Ti ish pas naj farë arsye të madhe. Për shembull mi thonë burrit nuk të marr me fëmijë, ja mi thonë prind nuk të pranoj, ja di qysh një arsye. Pse pe le, s'ka me çka i shej valla. Po të kashorën bre tone, të gojës tone, hiç be s'kisha hangër, e qatë fëmijë e kisha i shqybe. Nuk është e arsyeshme, s'e pranon kërkush qët arsye me lonë qatë fëmijë. Ju qysh dush merrne, unë si nonë nuk e marr parasysh. Po çka s'ka, edhe s'bën me paragjyku, kjo e ngrata me kancer, edhe me siguri ka ra pishmën. Gjynah. Po bre ka ra pishmën, po tash, qa me bo, po shkoj shet qatë qikë ta këqyri për shkollë me pregadit, edhe qikë s'ju ka mërzit shkolla, besa, pe shoh që do ditë diçka si me zor me shkue, si me zor me i bo detyrat, si ka hu vullneti, e re është Bajram kjo për këto sene. U dasht me mujt diqysh pak bre ma mshef, mos, mos mi kuptu qika bash do sene qështu. Se na gjithmonë jena menu bre për të mirën e sajna. I gru kështu rri gati, se bëha ki cika thot po, po shkoj në shkollë, e knena nuk shkon, e rri gati. Ja, qika jonë ja, qika jonë nuk rren, se kemi eduku na qashtu. Na jemi munu në mënyrën ma të mirë me edukue. Nuk besoj qika jonë që thot po shkoj në shkollë dhe mos me shku. S'ma merr menja. Ka po shkon? Ku po shkon, a? E din ti që unë shkoj në shkollë, a heqa? E din që fëmija shkoj në shkollë? Që, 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 mos më bë nervoz. Kallza a fole nejsen me zyrën. A të veti nejsen për prom. Po, më ka vetë. E, qa i the? Mos i the nejsen që s'do të m'i thonë. Jo, sen s'i thash. E, a pe sheh, ja ke nis mu kuptu mirë me mu. Qëto ti veç më ngan mu edhe unë te kena punë të super të nej. Qka po dën tash? A e ke kry mo? Unë ty nuk du. Edhe kurr s'kom me ardhë me ty, kurr. Mos ta nis zonin, se po të nine ka, ata nej. Tash erdha, ke me bo diçka tjetër. Qka? Ki me shku me thonë Bajramit, nuk e du bacin Sadik këto. I thu, ma kam shu shpull, i thu. Edhe thuj po tuta prej tina. S'du me pa Sadikun këtu. O jo, unë s'muj i them kështu, se ai është vllau i babit. Oh, babit. Unë po të them qështu kemi thonë. Se përndryshe i prishëm punën edhe te. Po jo, nuk muj, edhe e din sa keq është me rrejt, vëllai më bërtet nona. Pse, kush e ka i kallxon nanës? Unë po të tham, sot shkon edhe i thu. Unë po shkoj shkollë edhe nuk muj m'i thonë. Mun, mun, mas shkollës shkon edhe i thu fjalë për fjalë qysh po të tham une. U kry kjo punë. Edhe sot, unë po çoj ty në shkollë. Le ta din, kon e ki nonë, ama tamon nonë kon e ki. Hajde. O nalo, pash zotin mos hajde me mu në shkollë. Se tani ata po më thojnë, unë krejt ku me të ngu, veç hajt mos hajde. Unë kom me ardhë sot me ty në shkollë, edhe ti prej shkollës ki me m'ngu. Ashtu kështu prap krejt, fjalë për fjalë që atë kom thonë. Pash zotin mos hajde me mu në shkollë. Unë krejt ku me të ngu, veç mos hajde. Ec ma shpejt, edhe mos qep ajo plaka që e ka konë. Po na more, vlo? O more të mirë pas. Po e ljulla që shia. O la s'patoj. Po, atë ka pru kush me hongër a me pi a, veç po punon qështu pa hongër pa pi. Sa të kry, së punën e tani më bojnë edhe dhe bukë. I kishe pas çu met, kogja larg. Ka i ke qkep, bra, kështu o vlo. O vlo, qështu të menu për punë të na, ka mas të më shumë vetë. Lej, bre, vlo, mos meno. Po hajde çu e gëzo vllavnë. Qa më të gëzu be Sadik. Po ti në vend që me ma nimu e pak, ti këqyre shkon e maranan? Po të kum kallxu me kohë o vlla. Po ti veç po ki qef me i rrit problemet. E unë e ti po bojmë fjalë për toka, e tash vjen ai Orli e i merr. Rrap! Na i merr tokat. Po sa reni bre si i merr? Veç me mashtru cikën diqysh, e me marr e m'ja mush menën ashtu mundet. O ka me marr o vlla, ka me marr, se çikën e ka të vetën. Po dije mirë, se kjo nesër a masnesër ka me këqyrë me na da. Po na e na da vlla, a po sheh qëtu diçka mira? O ka me na da vlla, ka me na da, se ka me fol diçka keq për mu, që ti me besue. Po ti mos gabo me besue, se ajo ish shejtan, shejtan ish! O ti e ki veç për toka, se sa reni që bën ajo naj sen, jo, po për vete e ki. Ngo bre vlla ça po të thom. Që kjo gru ka me na prish shpinë. Nesër a masnesër ka me fol diçka keq për mu. Ama po të thom që kjo ka me met në dorë. Pa do me dal zoni zia, pa je tranu bre me gru të huj. Po kush e di kan e kan e ka te shpia e vjen qëtu kërsh bohum. Jom tranu vlla, se e di çfare asht për qata. Pse bre vlla qëto probleme s'pi çon n'shpi tone po tone. Pse s'pi çon te djemtë e tu. Merre këtë gru, çu atje rre bo çka dush, mos më bjer probleme te shpia bre vlla se boll i kam të mijat. Valla mer vlla, se je që kaq tuc, nuk e ke pas na ditë. Po me i rreh do gra sevap bën, o vlla! Po ty t'i ka qorru Zoti sytë, bashkë me atë fisniken tone. Hiç nuk je ka e sheh. O Sadik, ti pak me pas marre, u më len rahat me cikë tem, me gru tem, shpi tem. Një po ta them. Qitu ka u kry. Veç në marrshit dorën tem e me çu atje me bo nënshkrim. U kry kjo puna e tokës. Ani bre vlla, a po m'ngon diçka? Çka me të ngu? Kur të mbuhëm mbromje, ti me thonë se tokën ja kum qitë Sadikut. E të shohëm se qysh po reagon ajo. Që e ka përnime për çikë, na qaty e shohëm. E që e ka veç për tokë, tani ajo dihet e punë mirë. Dhe se po thu ti me rrejtë në familjen tema? Po kurgjë nuk bëhet bre vlla. Qashtu thuj, ja kum qitë tokën Sadikut edhe kryhet kjo punë. Po dhe në nalna, edhe e di që nuk e kam një orë mi kry. Edhe tokën e babës e di që nuk na merr një rob i huj. Po ti bre Sadik o vlla, po në tokën tem, me dasht e shes, bëj çka du me të me dasht e ha, po ti a e paske pas men herë do kur do ma mora? O vlla, unë e kum pas plan, më mi dhonë qato dy ara qatje. E ti e ki vetë shpinë, boll mos, dynë ma shumë. Se djemt po dujnë me maru villa, e do sene tjera. Unë kum menu që të kam vlla e më ngon, po ti kërkun hiq s'po i. Po më duket si do më mshti, ka s'duhet. Po hajr ishalla. Se që kjo pasuni edhe kojt do me na zhvesh për njerëzi e krejt. Unë nuk e di çka je tu thonë. Po ngom bre vlla kësi heri. Thuj që tokën ja kum qitë Sadikut edhe të këqyrëm se ça po bëhet. Hej, a i keni vesh këtë? Jo, e kena lënë në shpi. Unë njonin e lash shpi, e me njonin erdha. Ngani mos më bëni nervoz, shumë fure pa lidhje, ngani. Hajde. Qyre, kur do që e shohim atë shtrigën, na kena mi bo diçka, u bo. E më në nxona e më në rre? E bo një kallëzon bobit, unë s'kam qa shkej në shpi se aja ishte trend. Po, po të për qëta edhe s'ka që shta një ty bobin, ajo kur s'ka jetu këtë? E kur me gjithë në ato? Veç me shku, me shku në shpi, po s'kem qysh, se tani na del mixha Bajram. Tani, për qata de edhe shkujna në atë luna, edhe këqyrëm a është ajo shtriga atë, sa ajo pa konë atë se lenë. Dhe me thonë që të lanë e brena mas shkolle. Po nuk e di moj se në kanë ardhë hollat mësafir. Tani mami më ka thonë mos më vanu. Jo s'kok një për me bo diçka edhe kur do që shumë atë shtrigën e ngucëm, a bo? A, në bo. Ura! A ban mos me më kop qështu, se ja kam mërzi? Mërzia, me nënë tonë mërzi. Ec. Po, ta e din kush e nona jem, e s'po du me më thonë se. Ona, le të mësojnë edhe ata tasht. Ti me mu qëto përdore. Edhe çka ma ke bo atë ftyrë si me dek kush. Kesh pak, le ta di njerëz që je e lumtur me mu. Jo, s'jam. A më duket a the diçka? Jo, jo, sen s'thash. Po, boll dej qëtu, se po shkoj në shkollë edhe po më pret Verona. Verona, a? Që ajo që më gjujke atë ditë, a? Ngo çka po tham, mos shoh më të nejtë më me ta. Nuk ka shoqe e mirë ajo. Hajde të ngucëm edhe ikom tani në shkollë, se kjo në shkollë s'ka qysh vjen. Ani pra, hajde ngucëm, ama runu, se unë s'kam qysh e pështoj juve. A, jo këta ditë që më keni gjua. Lëshoma, lëshoma çantën. Lëshoma, lëshoma fëmi për gas. Lëshoma çantën. Qa kite, a? Qa kite? Shumë se që të bërtas edhe kejt vinë që të dhe ju kallëzoj që jetë të dosh me, me më rri për palidhje. Shumë! Te mu qështu, a? Te nuk më ngucë te mu. Kurrë më nuk um nguc. U lëshom! Kurrë s'um nguc, hiç! U lëshom! A ki nonë ti, a? A qështu të ka msu nëna jote, a? Po bele, e kam atë mirë se ti, edhe ti ardhë këtu për m'ja marrë tokën nanës, nuk je ardhë për to. Ecni ma shpejt, shko në shkollë, shpejt se unë e kam punë këtu alo. Ecni, ona, mos e ngo, kjo nuk është shoqe e mirë. Ti edhe unë e kina me kalu shumë mirë. Mos i ngo njerëzit ça të folin. Kjo nuk është shoqe e mirë, mos shko ma me ta. Ec shpejt shkolla, u kry. Po. Nisu. Bajram, a jemi tu prit naj sen a çka? Po, pi prisëm atë grun, Vlorën, se ka me fol diçka Bajrami. Bajrami s'ka ça me fol, lemni rahat aman, lemni me dertet mija. Çka puna jote poshtë zotin? Në vend që me ardhë që ti vlla me nimue, ti veç vjen ja rënon jetën. Çka puna jote? Unë jam ardhë m'ja lehtue, po ju nuk po dini sen, se ajo gru për toka o ardhë. Na keni lodhë bre me këto toka? Toka, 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 a din m'u nalë ti ma? Oj Zyher, maje veten e mos e ngrit zonin, se nuk muna me të duru mo. A bon m'u nalë bre najherë? Mos me jau ni zonin hiç, a? Edhe ti Zyher, boll mo? Pse unë në faj tash a? Ky për toka ka ardhë. Herë poshtë, herë nalt, herë poshtë, herë nalt. Tash edhe grun po këqyr me marrë nëpër, nëpër gojë. Oj Zyher, nuk po ngjes kurgjo, po po thom çka asht. Se ajo veç për tokë ka ardhë, se sa për çikë, as nuk e ka dasht e as nuk e don. More mos fol ti kështu, se gruja është e smut. E mos nin çika se është gjynah prej çikës, se ti për veti kije, qatë zor e kije. Sa për veti, unë kisha ditë edhe ndryshe. Amo dije mirë se që kjo është problemi ma i parë. A bon mos me bo llaf mo, se gruja është tu nejt këtu, e me bo me na nie hor na bon. Çka është po e thom, se edhe ashtu guhën e gatë e kish. Amo dine mirë se një ditë ka m'u met në dorë. Nalo bre vlla, nalo, se kryt po m'dhem, s'jam i interesu me ngu këto llafe. Qysh bre ti? Don me rreh gruën n'shpi tonë, e me na bo hor. Ti a je mirë? A je tranu ti? Jom tranue, se ju sen nuk jeni tuj ditë. A pe shihni se po don me na marrë tokën e babës ajo? Bre juve Zoti ju kthjellt, se sen s'po dishi. Ti je tuj dhonë zor për veti, e ju ke gju kësajna. Bre marre të koftë! Marre! Vlla, a pi nal e le të m'le rahat. A bën ti mos me ardhë bre n'shpi tonë mo? Me na lon rahat me dertet tona. Na boll i kem hallet e tona ti vjen toka tokat. A erdhe najherë me hongër një drekë si vlla, ose me e pi një gjygym çaj si vlla. Veç për këto toka, hajde çu dil, s'un jam tu pa. Na në shpi tonë çka dojmë bojmë? A po të përzihemi najherë ty? A jem tu ardhë në shpi tonë najherë? Çka kjo punë e jotja? Hajde çu dil, menjëherë. Oj Zyher! Çka Zyher? Kryt more po na dhem pi tina? Mazi dhe gruën tu e marrë nëpër gojë. Bajram, n'shpi tonë jemi bre? Çka dojmë bojmë? A pe sheh çka tu bo? Një herë për çikë, për toka, për gru. Kush e ban mo? Hajde le të shkojnë n'shpi t'vet. Evë, edhe qëto e prita. Po, do me thonë se ju po më përzani pej shpia. Hajt, vëllo, hajt. Ti pash s'ka shti dy komt një këpucë. Edhe ka me dalë zoni zi, kanë me thonë se Bajrami përzoni vëllanë. Edhe ato, gruja e ka përzonë. Çka je ka bo bre? Punë e madhe. Pse çka jem ka boj? Boll e durum për Bajram? A s'kom ditu na? Qysh shitet bre një për jashtë? Pa s'm ka met mo me dojë kërkun hiç. S'di bre le të shkon ka horë por zotin. Ej ha. S'm ka met tjetër veç me hupë. Po qysh bën sene pa vetë bre? Po s'm ka met mo me dojë kërkun hiç s'm ka met. Me thonë hollë ke përzoni vllaun. Nuk takon bre, nuk takon mu përzi mes neve. Këqyri punët e tua. Qysh punët e mia, a? Po, punët e tua, se nuk o punë e jotja mu përzi mes vllazive.